që po flasim për guximin e julkës, kalojmë pak te guximi më bestseller i kove të fundit, që është pjesëmarrja e saj në Dancing with the Stars. Kujt ja priste mendja që Julka të ishte një kërcimtare, kaq profesioniste, me kaq ritëm, vesh muzike, na ke mahnitur. Dgjoj, vesh, faleminderit shumë. Vesh muzikës është drejt dikujt pritshëm, ha? Po, normalisht. Duke qenë këngëtare, sigurisht veshin e kisha. Kujt ja priste mendja që Julka të mbante mend koreografit thuaj nga fillimi deri në fund? Ja priste mendja që partneri im Silvester të mund të më ngrinte, sepse pyetja e parë që i kam bërë në takimin ton të parë ishte: "Mendon se më ngren dot?" Pyetja që nuk ja kisha iden fare, se si mund të më, se si mund të ngrihesh, a, se tani nuk jemi profesionist, edhe nuk e dija, ishte një botë totalisht ndryshe dhe besom që është tjetër gjë të dish të kërcesh në proklave që thua, wow, këtë këngën feqaj, wow, si kërcej yll, është komplet gjë tjetër, komplet gjë tjetër. Tje, po, është koreografia të mbash mund hapat njëra mbas tjetërës ishin... Ishte një të meri vërtet, dhe satisfakcion më të madh nuk ishte kur ti arrije të çojë një koreografi nga fillimi në fund, të gjithë të kopsitur, të qepur deri në lëvizjen e fundit, deri në detaje. Tani pyetja që kemi ne si Why Not, si reaguan të gjithë në dancing që ti dole për te pritshmërive? Se kjo është e vërtet, kjo është e zeza në të bardhë që dole më mirë se shumë e shumë artistët të tjerë. Dijo, unë edhe vetë nuk e prisja që do shkoja kaq deri kaq gjatë. Sepse në fillim, neve nuk e dinim se kush ishin konkurentët e tjerë. Dhe duke mos pasur dieni të konkurentëve të tjerë, sigurisht ti thua, ok, të paktën dy puntata do ri, të paktën. Pastaj u bën 3, 4, 5, 6, dhe shkova deri në çerek finale. Kam përshtypjen i kam dalë jashtë parashikimeve, i kam dalë jashtë parashikimeve, pra shkosa i dola dhe vetës jashtë parashikimeve, absolutisht që ishte një surprizë e bukur. Për mua, për publikun që më ka duar trokitur dhe më ka votuar javë pas javë. Po, Juria? Juria u vu në siklet me... Juria, nuk e di, kam përshtypjen që nuk pa potencial, pra shko sa shkova e shlarg, dhe me sa duket kombinimi juri-publik më qoj deri në çerek finale,